الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. Vazhdimësia në adhurime dhe përqëndrimi në bindjen ndaj Allahut të lartësuar është fitoria më e madhe, suksesi më i madh që mund të arrijë robi në këtë botë, sepse aty është qetësia e zemrës së tij, lumturia e tij dhe shpëtimi për të në të dy botët. Por cilat janë ato mënyra që na ndihmojnë ne që të jemi të vazhdueshëm dhe të përkushtuar në bindjen ndaj krijuesit ton? Së pari është duaja, pra ti lutesh Allahut për këtë gjë, sepse për çdo të mirë që ti bën, suksesi është në Allahu, dhe për çdo gjynah që ti largohesh, suksesi është në Allahu. O ma tawfiqi illa billah, dhe suksesi im është nga Zoti im. Së dyti është shoqërimi me njerëzit e mirë, me njerëz se cilët kanë iman, besim dhe moral. Por tu hyn edhe ajo çfarë ti dëgjon, ajo çfarë ti shikon në rrjetet sociale. Pra, nuk mund t'ja lejosh vetes të dëgjosh çdo gjë nga çdo kënd dhe të shohësh çdo kënd, sepse jo të gjithë ndihmojnë në përmirësimin e besimit tënd, apo jo të gjithë kontribojnë pozitivisht në moralin tënd. Një tjetër mënyrë rrugë që të ndihmon që të shtosh përkushtimin ndaj Zotit tënd është edhe përkujtimi i ahiretit, i ditës së Kiametit, ditës më të vështirë, ditës në të cilën ti do të njihesh se ku do të jetë përfundimisht vendi yt, ose në xhenet, Allahu na bëf prej të tillëve, ose në zjarr, Allahu na ruaj. Gjithashtu edhe përkujtimi i emrave të bukur të Allahut, përkujtimi i cilësive të tij të përkryera, të përsosura, pa mangësi, në ndihmon ty që ta duash Zotin tënd akoma dhe më shumë, duke njohur madhështinë e tij, putësinë e tij, dashurinë e tij, por njëkohësisht edhe ti friqësohesh atij, duke njohur fuqinë e dënimit të tij mbi qyrjen e pashmangshme të tij, njoh gjithë njohin e tij për çdo fjalë që ti thua dhe për çdo vepër që ti bën. Prandaj, të përkushtohemi në këtë çështje dhe që është vazhdimësia në adhurimin e Zotit ton, sepse ky është edhe qëllimi për të cilin u krijuam dhe për të cilin do të japim llogari. Sallallahu alaihi wasallam.